Zëvendës ndihmës sekretari Amerikan i shtetit dhe i dërguar i posaçëm i Departamentit të Shtetit për Ballkanin perëndimor Matthew Palmer, edhe një herë sot ka riktheksuar mbështetjen amerikane për synimet integruese të Maqedonisë së Veriut. Pas një takimi me kryeministrin Zoran Zaev, zoti Palmer tha se si kryeministrit edhe në të gjitha takimet që ka mbajtur në Shkup këto ditë ka theksuar rëndësinë që Shtetet e Bashkuara ja kushtojnë marrëdhënieve me Maqedoninë e Veriut, si dhe kënaqësinë për vendimin e Senatit të Shteteve të Bashkuara për miratimin e instrumentit të ratifikimit për hyrjen e Maqedonisë së Veriut në Organizatën e Traktatit të Atlantikut të Veriut. We look forward to this country becoming the 30th member of the NATO alliance. Presim që ky vend të bëhet antari i 30-të aleancës së NATO-s brenda një kohe të shkurtër. Rikonfirmuam mbështetjen amerikane për integrimet evropiane të Maqedonisë së Veriut dhe perspektivat evropiane, një gjë që e kemi bërë të qartë këtu në Shkup dhe do të vazhdojmë ta bëjmë të qartë para partnerëve tanë evropian, po ashtu tha i dërguari i posaçëm i Departamentit të Shtetit për Ballkanin Perëndimor. We continue to support the PRESPA agreement. It's fundamental to. Ne vazhdojmë ta përkrahim marrëveshjen e PRESPA-s dhe ajo është thelbësore për paqen, qëndrueshmërinë dhe sigurinë në të gjithë rajonin e Ballkanit, tha Matthew Palmer, duke nënvizuar besimin që Shtetet e Bashkuara e kanë që kjo marrëveshje do t'i çojë gjërat përpara hap pas hapi. Kryeministri i Maqedonisë Zaev ka theksuar se vendi i tij edhe më tej mbetet i përkushtuar ndaj procesit të integrimit në Bashkimin Evropian dhe se do të vazhdojnë reformat këtu, ruajtja e një atmosfere të marrëdhënieve të relaksuara ndërtnike dhe marrëdhënie të mira me vendet fqinje, është shprehur ai sipas një komunikati të lëshuar nga kabineti i tij. Ndërkohë, zoti Palmer dhe ambasadorët amerikan nga të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor janë mbledhur sot këtu në Shkup për të diskutuar gjerësisht mbi çështje rajonale. It's a tremendous opportunity for all of us to get together. Është një mundësi e jashtëzakonshme për të gjithë ne për shkëmbimin e perspektivave, tha zyrtari i lartë amerikan. Ai do të shkojë në Prishtinë, në Beograd dhe në Athinë, por pa dhënë holsi rreth pritshmërive nga vizitat që do të bëjë. Para pak ditësh në një seancë të Komisionit të Jashtëm të Senatit, Matthew Palmer tha se emrimi i tij dhe i të dërguarit të posaçëm për dialogun Prishtinë-Beograd Richard Grenell është një shenjë angazhimit amerikan në rajon. Për zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.